që i kam bo, që i kam bo gjestit. Ja ka pi organin, fund kam edhe heku, kështu vu, edhe treme. Po pse ja bën këtë? Veç me ka. Veç me Pse nuk ma ishte mua këtë? Po nuk bëhet. Po ja, që të këtë diçka jashtë ai. Po, jashtë, ai në mësu me po jashtë atë. Si me pa nipin ashtu. Po jo, se është kamera. Nipin. Ej, edhe të merror. I thamë unë, ura, sa është ura? Te puna. Po pse më s'po i qënë këta tjertë? Pse s'po i qënë këta tjertë? Në që po thoqit? Po sa jam dërsit mra, mër, plak, jam bo ujë. Si fjete mbrëmë aty? Mirë më kam fletë super, po jam djersit, jam bo ujë. Më ka ardhë Valbona se mas një 2 orë, që mas 1 orë që më ka marrë gjumi. Po, e hapi perdin Valbona? Ma ka prej gjumin shumë keq. Pse? Kur hap sy shoh Valbonën, rusa. Desh më la zemra. Si e hapi sy? Po pse? Po kishte ardhur të pi duhan, të pi duhan të kujtem. Me pa shumë keq që ajo, ndoshta ajo ishte kështu si pa gjumë mbrëmë. Po se di, po kishte qenë ula aty te koka e divanit të pi duhan, kur hap sytë, unë thashë, mos. Gogoli. Gogoli. Erdi Gogoli. Thashë, mami Gogoli, thashë. Kur gjej veten të djersitur ujë. Nga ato ngrohëset. Jo, më kisha vu dy organa, edhe isha vesh edhe trash, edhe ngrohëset i kisha këtu nga unë. Ishte bo veni aty. Sauna. Furr. Po pastaj iku Valbona po ndenti aty? Jo, iku pastaj e përcilla. Me stil apo me shtyme? Me shtyme. Po ça i tha mo? Ça i thasha ma një thash më lerat, të gjumë pak se s'kam të rezitha. Jo, po la erdi. Po iku kur i ke thënë ti në një, kur i ke kur i ke folë ti në një kështu Valbona, sa man. I thash, zemra i thash, se nisi të përmen, jo po la erdi, pse me ma bo la erdi kështu. Mo i thash, që e kupton sa është ora, apo se kupton? A, do me thënë, si pas këtë një kështu ku. Po i thash, qarkullo. Tani sa vjen e po e zbutë se si ja tha. Jo, me i kështu ku si ja thotë. Ja, ma, se më mi thani kështu ku, po. Qarkullo. Po, po. Avullo. As qarkullo se ke. As qarkullo. Avullo, i tham. As se mua vetëm për Valbonës. I ke. Ti bëj qef. Ik, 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 bravo, në sa më të rishtu. Ja, pastaj do të bëjmë shok. A, pastaj do bëjmë shok. Po nuk ik, nuk ik shumë. Nuk ik bona më hile sa t'jem unë. Si? Nuk ik Valbona. Po se gjë, pa mirë, se gjë më Gertën. Se ashtu mendon se e punon këteja. Po kur të kujtohesh për Gertën do e gjesh. Do rish me Valbonën pas. Ha? Kur të kujtohesh për Gertën do e gjesh. Kur të kujtohesh për Gertën. E, kur të... Po. Ah, si të e bësh? Në i them, Gerta, shiko. Si është puna. Kena bo gabime, po... Ati shkojmë, ati shkojmë të krevati. Kujt më? I fut në ati herë. Hajde, vite për që thojmë. Hajde, hajde, hajde. Ke gjesti më? Shkon. Ti shkoj, jani. Jesus! Mirëmëngjes! Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirëmëngjes! Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirëmëngjes! Të kështë në dhe? Të mirëmëngjes, bab? Fje. Mirëmëngjes, bab? Të kështë, të kështë, të kështë. E vështi ke ngel po që u do orën 6 të masditës. Qose të ka... E ke humbur orën e parë të mësimit. I kujt është kjo? Si e... Qose ke humbur orën e parë të mësimit. Si e ka bo venin më parë. Si e ka mush me jorgan aty mos me ranë cep. Po le la fëllondër. E, Gigjo, si e ka bo venin aty mos me ranë natën. Po. Mos me ra natën të... Po, Gigjo, si e ka mbush të hapësirën mos me ra natën, me ngec aty. Po. Është ai se lëviz ai natën. Qa more? Gjinua jona vati për darkë mbrëmë. E. E, bu, si ka nisë të bo burë. Ka nisë të bo burë njoni.